është përfolur arestimi i tij në momente të ndryshme. Asnjëherë nuk u konfirmua apo u pranua zyrtarisht, por edhe largimi i ministrit Fatmir Xhafaj në atë kohë u lidh me një plan të fshet për padijenin e kryeministrit Rama për arestimin e Dakos. Është përfolur gjërësisht. Kështu kishte zëra në atë kohë. Kështu kishte zëra, po, dakord. Pjesërisht. Dhe ku ka zë nuk është pa gjë, thot populli këtu te ne. Tani dashuria mes Art Veliut dhe Edi Ramës aty lindi. Aty lindi dashuria mes Art Veliut dhe Edi Ramës. Po. Pse? Meqense e përmendë vet këtë. Sepse çfarë roli kishte Art Veliu në këtë skenë? Nëse do marrim dy personazhet nuk mund ti themi me një do të rrim pak më gjatë, do thotë. Nëse marrim ministrin, po. Fatmir Xhafaj. Fatmir Xhafaj, ish ministrin thash, ministri ish. Fatmir Xhafaj do thotë erdhi si një njerëz shumë i fuqishëm edhe në kampin socialist për shkak të reformës ndërtësi, për shkak të krediteve që pat në marrëdhënie me ambasadën amerikane, me ndërkombëtarët, pra. Ka qenë një njerëz preferencial. Dhe erdhi një ministër shumë i fuqishëm sa herë për mendimin tim ose Në syrin e qytetarëve rivalizonte edhe me kryeministrin. Në atë kohë kur doli dhe dosja që u implikua, do thot, me dosja 184. Po, apo 339. Jo, 339, dosja e Shkodrës, që në përgjime doli dhe i përfshirë dhe Dako. Po. Flitet, sepse në ku ne tani do të kemi një kujdes se jemi para mediave dhe do të kemi prova që të paraqiten, por në aspektin e publikimit mediatik, ka qenë atër që Xhafa do të arreston të Dakon pa djenine e Ramës. Pra kishe lëshuar një mandat arresti për tani mandatin e procedurë. Anton Martini do të mund të ndalim pas. E po mund të ashtoj edhe, mund të ashtoj dhe arbri. Jo, mund të ndalim pas fjallës. Pas fjallës sajnë. Aspektin e procedurës du të anëzirë i prokurëria, se përveç asë e flagrans policia nuk të arreston do. Por në aspektin e impenjimit të ti, ky ishte dakord që të arrestoj Dako. Për këtë dosje, kryesisht, sepse dhe goditja ose ajo çfarë paraqitin publik, që u bën goditja grupeve kriminale, sidomos në Shkodër dhe nxori një shifër ministrin atë kohë që do godas kaq grupe, do godasim, doli edhe prokuroria apo sashme, tha do godasim kaq grupe, pra si tush ishe përgatitur me sipas mendimit tim. Prokuroria e krimeve të rënda, nuk ishte prokuroria posaçme. Nëse e mbaruan, kam pasur fare. Ja, një moment, sa ta përfundoj zotja Darmale se sa ta përfundoj argumentin. Dhe nuk do të përcojmë totalisht. Dhe ke tjetër mendim. Po, gjithmonë. Dhe drejtori i përgjithshëm i asaj kohe njoftoi kryeministrin që do arrestoj Dakoja dhe me sa duket këtu filloi krisja. Pra e njoftoi Art Veliu, këtu filloi dashuria. Për mendimin tim tani, jashtë këtyre pozicioni Dako, si që tha dhe ju në Durrës, përsa në aspektin politik, realisht është shumë i fuqishëm, për shkak të aty në lidhjeve që... Po pra, po këtë herë, a ka ndonjë gjë reale, mendoni që mund të qojnë nën pranga, apo në momentin që ne nuk kemi, se tjetër gjë është thirrja në prokurori e personit që ka djeni, dhe tjetër gjë është personi që është në hetim. Dhe ai është thirrur si person që është në djeni? Në momentin që thirret një person që ka djeni, mund thirresh larg qoftë edhe ti si gazetare sepse publikon diçka ose unë që mund të publikoj diçka, pra nuk ka ndonjë. Jo detyrimisht i impikuar. Nuk është jo detyrim ti shpjeg është. Pse është ky perceptim larg qoftë? Po larg qoftë se gazetari do të thotë ti mas të shkosh në spaku. Dashë s'ka ndonjë qef se s'ka kohë më shkurtë. Është përgjithësi qytetar. Unë shkoj s'ka problem. Por përderisa në gjitha këto përfolje publike, mediatike, që janë bërë dhe aktualisht nuk kemi një akuzë konkrete ose një precedim ndaj Dakos, për mendimin tim kjo nuk është rregull. E shef e qartë.